Claudia. Ok. Atëherë mirëmbrëma edhe një herë. Mirë se keni ardhur në, siç e thash edhe pak më parë, në panahirin më fantastik të kryeqytetit të Tiranës, Automotive Fair Albania. Sa shumë njerëz të bukur që kanë mbledhur sonte në edicionin e dytë të Automotive Fair Albania, i cili rikthehet nga sot deri në datën 29 tetor, me një sër aktivitetesh erisisht si mundësi për promovim të mëtejshëm për automotivin, transportin e gjelbër, lëvizshmërinë e sigurt dhe patjetër argëtimin. Dhe kur them argëtimin, flas për minigara, parada, shfaqje automotive, ekspozime mjetesh me interes të lartë historik retro. Dhe pa tjetër nuk do të mungojnë as aktivitetet edukative për të gjithë grup moshat. Për të dytin vit radhazi, ky panajir organizohet me përkrahjen e Ministrisë të Shtetit për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit, Drejtorinë e përgjithshme të shërbimeve të transportit rrugor, Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe Bashkisë së Tiranës, ku Tirana këtë vit është përzjedhur si kryeqyteti europian i sportit. Hajde pak atmosferë, më shumë atmosferë, pak duar të rokitje! Dhe pas këture duar të rokitjeve, gjejmë rastin të falenderojmë One Albania, Abi Bank dhe të gjithë sponsorat që mbështetën në realizimin e këti eventje. Dhe e di që me zi prisi të mësoni se qëfar do të kemi gjatë kësaj fundjave, qëfar aktivitetesh, kështu që me shumë knajtësi, ftoj për fjallën e ti për shëndetëse, Drejtorin e përgjithshëm të DPSHTR, zoti Blendi Gondja. Nderuar zonja dhe zotri, me kënaqësi të madhe, aq më bukur me këto Giro Motori, me kënaqësi të madhe me një ndjenjë krenarie të pamas që ndroj para jush sot, në ceremoninë zyrtare të hapjes së Automotive Fair Albania 2, një ngjarje e shumë pritur për ne të botës së makinave. Më lejoni së pari t'ju uroj mirëseardhje të gjithë ftuarve të nderuar, përfaqësues dhe personalitete të njohura të komunitetit automotiv, kolegë entuziastë të industrisë së automobilave, ekspertë kombëtar e ndërkombëtar të sektorit, koleksionist, garues e pilot, protagonist motorsportit, promotor trashëgimisë automobilistike dhe të gjithë pjesëmarrësve. Edicioni dytë i Automotive Fair Albania rikthehet si një dëshmi e pejsazhit dinamik dhe gjithnjë në zhvillim të automotorizimit në Shqipëri dhe më gjerë, duke shërbyer si një katalizator që bashkon novatorët, antroponorët, prodhuesit e entuziastët e apasionuar pas motorit. Industria automotive luan roli etik dhe është një forcë lëvizëse në ekonominë tonë, duke kontribuar në punësim, zhvillimin e infrastrukturës, lëvizshmërinë e qytetarëve, transportin e mallrave dhe avancimin teknologjik, deri në indikim thelpsor në cilësinë e vetë jetës sonë. Vitet e fundit ne kemi qenë dëshmitar të përparimeve të jashtëzakonshme në teknologjinë e automobilëve, nga shfaqja e automjeteve elektrike deri te zhvillimet novatore të drejtimit autonom të mjetit. Këto risi jo vetëm të transformojnë mënyrën se si ne lëvizim, por edhe reduktojnë gjurmën tonë në mjedis. Është domosdoshme që ne të paraprim të ndryshimin dhe të punojmë së bashku tek një të ardhme edhe më të qëndrueshme. Në zemër të këtij transformimi qëndron fryma e partneritetit, të inkurajuar nga përpjekjet kolektive të agjencive qeveritare, prodhuesve, furnitorëve dhe palëve të tretë të interesuara së bashku, ne kemi fuqinë për të formuar të ardhmen e lëvizshmërisë së zgjuar dhe të sigurt në Shqipëri. Tashmë përveç sa dhe ujin, edhe një super destinacion turistik ndërkombëtar. Ky panajir ofron një platformë të çmuar për lojtarët e industrisë për shfaqjen e teknologjisë, dizajnit, risitë e tyre më të fundit, është një mundësi unike për të shfaqur më të mirë në asaj që ne kemi për të ofruar në zhvillimin tonë si ekosistem, si një fidanishte ku shkëmbehen ide, mbillen bashkëpunime dhe ku merr formë ardhmja e politikave duhura automotive. Dëshiroj të shpreh mirënjohjen time për gjithë pjesëmarrësit dhe partnerët që janë bashkuar për të bërë të mundur edicionin e dytë të Automotive Fair Albania. Ekspozuesve tani shpreh vlerësimin tonë për zemrën për përkushtimin dhe kontributin në Automotive Fair Albania 2. Prania juaj këtu jo vetëm që ngre panajirin, por gjithashtu forcon lidhjet brenda komunitetit tonë të gjerë të automotivit dhe transportit rrugor. Falenderoj Ministrin e Shtetit dhe Sipërmarrjen dhe Klimën e Biznesit, se është një ministri që është ristrukturuar. Zonjën Delina Ibrahimaj për ndihmën. Gjithashtu pa haruar edhe kontributin e ish-ministrit Edona Bilali për fillimin e punës për panajirin. Falenderoj kryetarin e bashkisë, zotin Erion Velie, si një nga promotorët kryesor
të këtij eventi madhështor, duke përqafuar Automotive Fair Albania dhe duke përfshirë atë në kalendarin e madh të Tiranës kryeqytet evropian i sportit. Sinergjia ndërinstitucionale pasqyron jo vetëm angazhimin direkt, por dhe rrit besimin në potencialin e Shqipërisë për të kthyer në një model zhvillimi dhe inkubator progresi, me ambicien për të qenë qendër dhe referencë rajonale dhe ndërkombëtare e hartës automotive. Falenderoj zëvendës kryeministën dhe ministren time të infrastrukturës dhe energjisë zonja Blinde Balluku për besimin dhe mbështetjen e dhënë në transformimin e shërbimeve të transportit rrugor, një rrugtim jo i lehtë, disa vjeçar për të mbërritur këtu sot kryelart. Falenderoj kryeministën e Republikës Shqipërisë Zotin Edi Rama si nismëtar kryesor në krijimin e Automotive Fair Albania, si një hapësire dedikuar tërësisht kulturës automotive. Ishte ide e tij dhe ky organizim është nën kujdesin e tij. Për vizitorët tanë ju inkurajoj të eksploroni dhe të provoni nga afër shembujt e një realiteti që është shumë më konkurruz dhe i suksesshëm, ndryshe nga reja e perceptimit negativist nga njëherë dhe pesimist që ne duhet ta zëvendësojmë me më shumë diell, me më shumë vetbesim dhe me më shumë optimizëm. Le të ndajmë pasurinë e njohurive, inovacionit, duke u njohur nga afër me të ardhmen e teknologjisë së automobilave dhe për të udhëtuar drejt për drejt përmes hapave që po bëhen në këtë industri. Në mbyllje dëshiroj të përmirësoj time për gjithë ata që kanë punuar pa u lodhur në prapasken për të bërë të mundur këtë ngjarje dhe për ta bërë atë realitet. Dëshmi se përveç dedikimit, vullnetit dhe pasionit, mund të arrijmë t'ia dalim edhe sfidave më sprovuese edhe në kohët plot vështirësisë si këto që po jetojmë. Faleminderit. Mes nesh këtu sonte është një pioner i marketingut i cili ka dhënë kontributin e tij në mënyrën se si markat komunikojnë me konsumatorët. Ai është një figurë shumë e rëndësishme në botën e marketingut, me mbi 30 vite eksperiencë, ku nga ato 20 konkretisht në botën e automotivit, ku do të veçoja kompani legjendare dhe shumë të njohura si Ferrari, Fiat dhe Maserati. Ftoj në skenë për fjalën e tij përshëndetse zotin Giuseppe Bonolo. Prego. La traduzione. Sì. Bene, grazie per la presentazione e buonasera a tutti. Mirëmbrëma të gjithëve dhe faleminderit per prezantimin. Come avrete ben capito, io ho bisogno della traduzione perché parlo in italiano. Si se keni kuptuar të gjithë, un kam nevojë për përkthim sepse flas italisht. Ma la capiscono tutti, presumo. Ah, perfetto, perfetto. Benissimo. E desidero innanzitutto ringraziare gli organizzatori dell'Automotive Fair Albania e tutte le istituzioni presenti per l'invito che è stato dato a Pininfarina, all'azienda che io rappresento. Do doja të falenderoja të gjithë ata që kanë organizuar këtë event, veçanërisht edhe institucionet për ftesën edhe për promovimin që i bëjnë automotiveve dhe kompanisë Pininfarina, të cilën unë drejtoj. E desidero ringraziare Arieta Puca di Timac per aver favorito questa occasione. Noi stiamo parlando di possibilità di collaborazione da qualche mese e quindi questo ha facilitato l'invito di oggi. Un po' più piano, signor Giuseppe, che assolutamente. Dëshiroj të falenderoj zonjën Arieta Puka për ftesën edhe për ftesën në këtë bashkëpunim. Vedo nell'occasione di oggi una grande passione per l'automobile, per i motori, per il futuro della mobilità, per esempio le vetture elettriche. Shof sot një pasion të veçantë për automotivin, për mobilitetin, por veçanërisht edhe për mjetet elektrike. E posso dire che Pininfarina è stata sempre parte dell'evoluzione e dell'innovazione nell'automobile. Pininfarina ka qenë gjithmonë pjesë e inovacionit dhe zhvillimit në botën e automotivit. Pininfarina è un'azienda che è stata fondata nel 1930, quindi tra pochi anni avrà 100 anni di esistenza. Pininfarina është një kompani e cila ka lindur në poi mi può ricordare la data? 1930. Edhe vazhdon të funksionojë ende sot. E da sempre, da quando è stata fondata, è un'azienda che pensa, come diciamo noi che lavoriamo in Pininfarina, pensa a disegnare il futuro. Pininfarina është një kompani e cila mendon që të vizatoj, të dizajnoj të ardhmen.
Pensate che nella sua storia Pininfarina ha disegnato oltre 1300 automobili e tra queste molte delle più belle: Ferrari, Maserati, Lancia, Alfa Romeo, solo per citarne alcune. Pininfarina nel gitto vite ca disegnuar mbi 1300 automjete, dizajnin e mbi 1300 automjete, ndër të cilat Lancia, Ferrari dhe të tjera marka shumë të mirë njohura që ju sapo e dëgjuat. È stata la prima azienda a disegnare automobili che si è dotata della propria galleria del vento per testare l'aerodinamica. Pininfarina është e para që ka ndërtuar galerinë e erës për të testuar dhe aerodinamikën. E adesso da molti anni guardiamo al futuro, inteso come disegnare vetture elettriche, vetture a idrogeno, nuove forme di mobilità come per esempio degli shuttle autonomi, perché questo è il lavoro dei nostri designer. Dhe tashmë prej shumë vitesh po shikojmë drejtësa ardhmes, ku po mendojmë të zhvillojmë automjete për lëvizshmërinë e gjelbër elektrike, por edhe autonome. Abbiamo in tutto 200 designer che lavorano in tutte le sedi di Pininfarina, Torino, che è il nostro headquarters, ma siamo presenti in Germania, siamo presenti in Cina, siamo presenti in America. Pininfarina ka mbi 200 designer dhe zyrat tona, sedet tona janë në Torino dhe në Gjermani dhe në Amerikë. Speriamo e confidiamo di avere nel futuro delle possibilità di collaborazione con l'industria automobilistica e l'industria della mobilità in Albania e crediamo che ci possano essere delle opportunità molto interessanti. Shpresojmë në të ardhmen të kemi edhe bashkëpunim me industrinë automobilistike dhe në Shqipëri dhe të kemi bashkëpunime shumë interesante. E da ultimo aggiungo che non disegniamo soltanto automobili, ma disegniamo architettura, infrastrutture, disegniamo prodotti industriali in quasi tutte le categorie, quindi abbiamo la capacità di creare quelli che noi chiamiamo degli ecosistem che sono coerenti dal punto di vista del design. Atëherë ne jo vetëm dizajnojmë makina, por dizajnojmë, vizatojmë edhe merremi dhe me arkitekturë edhe me pjesën e infrastrukturës, që të gjitha produktet tona të jenë të kombinuara me njëra tjetrën. Bene. Io vi ringrazio ancora per questa opportunità, grazie per averci invitati e auguro a tutti una bellissima serata. Grazie ancora. Si një event i këtyre për masave dhe një mundësi e shkëlqyer për promovimin e impaktit të madh në ekonomi, nga kompanitë dhe subjektet e lidhura me industrinë automotive e deri te konsumatori final, por jo vetëm, edhe për zhvillimet e fundit në botën e startupeve dhe sipërmarrësve të rinj. Ministri i Shtetit për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit është një nga nismëtarët në organizimin e Automotive Fair Albania. Ndaj me shumë kënaqësi ftoi për fjalën e saj përshëndetse ministren, zonja Delina Ibrahimaj. Një mbrëma të gjithëve, çfarë kënaqësie ti jesh këtu në këtë shesh, me sheshin plot, me makina dhe me njerëz, me kontribues të një industrie e cila është në lulëzimin e saj në Shqipëri. Dhe për këtë unë dua të falenderoj Zotin Blendi Gonxhe, i cili ka një kontribut të veçantë, jo vetëm në zhvillimin e sektorit të transportit urban dhe ndërurban, por dhe në zhvillimin e mini industrive të kësaj industrie të madhe. Do doja që gjithëve t'ju ftoja për një duartërkitje për Blendin që ka bërë të mundur organizimin e këtij panajiri për vitin e dytë radhas, i cili duket mbase si i thjesht, por është kaq i komplikuar, me kaq shumë aktor, me kaq shumë ndërlidhje, dhe jam e bindur që do të sjellë një energji, një pozitivitet në qytetin e Tiranës, por që do të sjellë dhe idera të cilat do të gjenerojnë zhvillim në industrinë automotive. Për ta bërë Tiranën dhe Shqipërinë një vend më të shëndetshëm për të jetuar. Në këtë
4 ditë panajiri, është janë mbledhur këtu përfaqësues të ndryshëm të industrisë automotive, të cilët gjatë 2 viteve të fundit kanë pasur ndonëse me sfida të shumta, në vendin tonë kanë pasur një rritje të konsiderueshme. Dhe këto e tregojnë shifrat, e tregojnë shifrat e numrit të kompanive që operojnë në vend, e tregojnë shifrat e zgjerimit të numrit të punonjësve të këtyre kompanive. E tregojnë gjithashtu të gjitha shifrat që kanë të lidhur me pra fuqin punëtore të kualifikuar që kërkojnë këto kompani. Dhe sigurisht kontributi që ato kanë në rritjen ekonomike të vendit. Ndonëse tash kanë qënë vite të vështira, unë kam pasur rastin që të vizitoj disa prej kompanive që sot janë prezent këtu, që cilat bëjmë pjesë në zinxhirin e vlerës të industrisë automotive, por edhe koncesionarë. Dhe të gjitha kompanitë që kanë vizituar kanë shprehur kërkesën e madhe për të zgjeruar aktivitetin e tyre në vend. Pra, ndonëse Europa, bota ka shkuar në drejt në dalsimit, kjo industri në Shqipëri ka ardhur duke u rritur dhe kjo vjen si pasoj e të gjithë zhvillimit ekonomik të vendit tonë, si pasoj e vendodhjes gjeografike të vendit tonë, që është afër gjithë tregjeve ndërkombëtare, gjithë tregjeve europiane, gjithë prodhuesve kryesor të kësaj industrie. Ndaj, unë besoj fort që kjo është një industri e cila do të vazhdoj të zhvillohet. Gjatë ditëve të panajirit, do të ketë një show fantastik që do të japi adrenalin dhe pozitivitet qytetit, por ndërkohë, më vjen mirë që do të ketë një panajir pune brënda mureve të palatit të kongreseve. Panajiri punës do të ketë pjesëmarrës universitete, shkolla profesionale, që janë në fakt burimi i zhvillimit të këtij sektori, pasi burimet njerëzore, dija është ajo që do të na çojë përpara. Dhe ekonomia e dijes është shumë mirë ndërthurur në panajirin që është organizuar Automotive Fair Albania, pasi ne këtu do të kemi dhe një ditë të dedikuar startupeve, ku si përmarës të konsoliduar, po dhe si përmarës të rinj, do të marrin pjesë në përdiskutime se si mund të ndërveprojnë më mirë me njëri tjetrin, se si ekonosistemi startupeve mund të zhvilloj në inovacionin e asaj që është industria e dijes, në asaj që është industria e të ardhmes. Dhe së fundi para më pak se një ore, unë mora pjesë në lançimin e hakatonës së Tiranës, e cila ka sjell shumë të rinj, të cilët do të marrin pjesë në zhvillimin e iderave novatore për zhvillimin e qëndrueshëm të mjedisit të ndërthurur me ekonominë. Unë besoj që në përfundim të këtyre ditëve ne do dalim të gjithë më të optimist për zhvillimin e këtij sektori, por dhe me disa idera të cilat ndërthurin të gjithë logjikën e heliksit të pesfisht të inovacionit, pasi kjo godinë, ky shesh, Tirana, këto ditë do të sjellë bashkë të gjithë elementët që sjellin zhvillim. Faleminderit dhe suksese. Siç e tham edhe pak më parë, Tirana këtë vit është shpallur kryeqyteti evropian i sportit. Në fakt, në një vit ku dhe turizmi ka shënuar shifra rekord. Bashkia e Tiranës është një nga promotorët kryesor të Automotive Fair Albania, duke mirëpritur këtu në zemër të kryeqytetit entuziastë të motorsportit e duke promovuar njëkohësisht lëvizshmërinë e gjelbër por dhe atë të sigurt. Me kënaqësi ftojmë në skenë për fjalën e tij përshëndetëse kryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Erjon Veliaj. Përshëndetje të gjithëve, unë jam pengesa e fundit mes fjalimeve dhe panajirit, kështu që do ta bëj sa më të thjeshtë, sa më të shkurtër. Ju falenderoj shumë nga zemra, blendi gjithë skuadrës mrekullueshme të BRTSH-s. Jeni të mrekullueshëm, jo se keni punuar dhe me mua, po se keni arritur që kudo që punoni të sillni risi. Ju falenderoj shumë e po ju duart rrokasur një parë. Para ca ditësh kishim në Tiranë një nga këto YouTuber celebrities, një psikolog, Jordan Peterson nga Kanadaja, shumë provokator për ato fjalimet e tij edhe për tezat që hedh. Edhe tha, erdha në këtë qytet, s'kishte lënë takim me mua, tha, dua të takoj kryetarin e bashkisë për një pyetje. Si ka mundësi tha që ky qytet nuk ka asnjë grafiti? Kam kërkuar gjithandej, i thash, ose nuk ka, i thash, po e kemi zgjidh. Tani ma thuaj edhe si e keni zgjidh? Se zakonisht në shumicën e qyteteve dikush bën grafiti, policia dhe pastaj inspektorët shkojnë ndjekin mbrapa për gjoba.
Gjithashtu filozofia ime është që ky qytet ka vend për gjithë, nuk ka pse të luftojmë njëri tjetrin, o ti o unë, o ne o ata. Dhe atëherë mendua me Blendi të kujtohet që tham, ore pse nuk i ftojmë këta, në vend që të shkojë policia ti bjerë nga mbrapa, pse s'ju themi, ore nani dhe bojën, nani dhe një rrok të vogël, ja dhe gjithë kjo fasad pallatesh dhe çdo vit ne organizojmë një festival i thash Petersonit, ku muralistët më të mirë dhe grafistët që në shumë qytete ikin me vrap nga policia, këtu ka një tablo të madhe për artin e tyre dhe Tirana është jeshuar për kësaj. Dhe të njëjtën dilemë kishte kur Blendi drejtonte parkun Keliçeni, sa ishte bërë Nazare, dhe një pjesë e madhe drifting ndodhte atje. Edhe gjithmonë thonim, ore, pse nuk caktojmë ne një ditë ose një vend ku të bëhet drifting, ku njerëzit që kanë pasione nga grafiti te drifting, sportet e tyre, të kenë mundësi ta bëjnë jo duke ikur policisë, po duke i dhënë me leje të policisë një hapësirë ku edhe adrenalina, ku dhe sporti lulëzon. Ndaj unë jam besimtar i një qyteti, sidomos në këtë vit sporteve, që ky qytet është qyteti mirë dhe ka vend për të gjithë. Ka vend edhe për ata që avokojnë ditët pa makina, po për dhe ata që janë të dashuruar dhe me pasion për makinat. Ka vend edhe për korsi bicikletash, ka vend edhe për driftin. Ka vend edhe për sheshe pedonale, po ka vend edhe për sheshe si ky Nën Tereza dhe Pallati Kongreseve, që sot janë një super kartolin automobilizmit shqiptar dhe gjithë pasionantëve. Shumë faleminderit. Në finale, dua të falenderoj shumë Delinën që e ka marrë me pasion këtë punë. Unë besoj që për te i qefit edhe fishekzjarëve pas edhe gjithë panajiri dhe gjithë stendave, ne na duhet që të përveshim punët, mëngët për punë, duke filluar nga jona, të përvishim i punës, sepse unë besoj si sot Blendi ka mënyra se si mund të incentivohet edhe Made in Albania, dhe jam shumë i lumtur dhe krenar që arrijet ashtu. Kemi qenë me presidentin teksa jo e mbuluar me graso me vaj drejtonte një skuadër të jashtëzakonshme, jemi shumë krenar për ty, me zi presim të shohim bocetin, edhe jam shumë krenar gjithashtu që më të mirët po të qëndrojnë pranë. Po kur them ti përvishemi punës me Delinën, është detyra jonë nuk mbaron me ahengur. Detyra jonë fakt fillon të hënën, ku pasi të kenë mbaruar garat e të jetë pastruar sheshi, ne duhet të shikojmë si do incentivojmë arjetën. Pra si do incentivohet produkti Made in Tirana, Made in Albania. Pastaj si do bëjmë si disa qytete të tjera, të cilat thonë ashtu si tha Blendi me drejt. Tirana arritet me 25.000 banorë në vit, do thotë do japim patjetër 8.000 apartamente në vit, ndryshe do ndërtohet pa leje. Po Tirana arritet edhe me 8.000 makina. Nuk e dia e dini, po në Tiranë janë regjistruar 280.000 makina. Kjo do thotë politika që inkurajojnë motorët dhe makinat të jetë për distanca më të gjata, janë gjithashtu politika që dhe qyteti dhe qeveria duhet i shohin. Në finale, ajo që thoshte Lewis Hamiltoni, unë nuk jam dizenjuar që të jemi dyti i tretë, unë jam dizenjuar të jemi pari. Kështu që ky qytet, ky komunitet, kjo bashki, kjo bashkësi është dizenjuar jo për vend 2-3, po për të qenë të parët në rajonin tonë. Dhe më vjen mirë që kemi qenë të parët me rinin, të parët me sportin, kemi bërë shumë ndryshime në këtë qytet, jam i bindur që është vetëm çështje kohe. Vetëm çështje kohe, si Lewis Hamiltoni, të jemi të parët edhe në këtë industri të mrekullueshme. Ju falenderoj të gjithë, ju uroj shumë sukses donatorve. Faleminderit për para tuaja, ndryshe Blendi s'do e kështë organizuar, do të që jemi mirënjohës edhe për ata që ato para modeste vendosën t'i qojnë në diçka të dobishme për qytetin, duke siguruar që Tirana jo vetëm çdo fundjavë, po çdo ditë të ketë një aktivitet cilësor. Faleminderit nga zemra edhe me zi pres që të përqafohemi, të shtrëngojmë duart dhe pastaj nga hëna t'i përvishemi punës si që po në diktojnë dhe marmitat që janë diktimi se koha për fjalime mbaroi dhe koha për të hapur panajirin ka filluar. Faleminderit nga zemra. A ju prestu? Faleminderit juve. Faleminderit. Dhe duke ju falenderuar për zemërsisht të gjithëve për praninë tuaj sonte, duam zyrtarisht të shpallim të hapur Automotive Fair Albania.
me